Në një komunikim për mediat, Partia Demokratike deklaroi se korrupsioni i Ramës vetëm me dy çështje humbur në arbitrazh ju kushton shqiptarëve 153 milion euro. Antari i kryesisë së PD-s Eno Bozdo tha se me 153 milion euro pagesa për interesin e Ramës do të mjaftonin për të financuar për 3 muaj të ardhshëm paketin e ndihmës së propozuar nga Partia Demokratike. Sipas PD-s, kryeministri në ikje është një kosto shumë e madhe për Shqipërinë dhe se largimi i tij do t'i hapte rrugëthimit të Shqipërisë në normalitet. Një tjetër kompani e huaj paditin arbitrazh qeverinë shqiptare. Kjo kompani, të cilës ju ndërprej kontrata e terminalit në portin kryesor të vendit, kërkon jo pak po 100 milion euro dëmshpërblim për prishje të padrejtë kontrata. Kjo ngjarje ndodh pikërisht në vijim të dy vendimeve të fundit të arbitrazhit ndërkombëtar për dëmshpërblyer investitorët e huaj me një shumë totale prej 153 milion eurosh. Pa llogaritur këtu, një vendim tjetër të arbitrazhit ndërkombëtar, dy vite më parë, dhe në i favor të një kompanie nafte, ku shteti shqiptar detyrohet t'i kthejë mbrapsht kompanisë plot 63 milion dollar. Nuk është rastësi që paditë kompanive të huaja shtohen dhe këto çështje humben nga qeveria shqiptare. Arsye nuk është vetëm klima dhunuese dhe pa shpresë të bërit biznes në Shqipëri. Është edhe më keq se kaq. Me ndërgjegjet plot, pa pyetur për pasojat financiare që rëndojnë mbi shqiptarët, Edi Rama ka marrë vendime të pastra politike. Vendimet e arbitrazhit përfaqësojnë shuma marramëndse për një vend me ekonomi në rënje drastike si Shqipëria. 153 milion euro që duhet të paguajmë për interes personal të Diramës do të mjaftonin për të financuar në 3 muaj të ardhshëm paketën e ndihmës të propozuar nga Partia Demokratike. Ndërka që Dirama, si përgjegjës kryesor i kësaj katastrofe ekonomike, nuk do të nxjerrë asgjë nga xhepi i tij, as ai dhe as ministrat e tij. Këto para do t'u merren pensionistëve dhe familjeve në asistencë, familjeve të dëmtuara nga tërmeti që ende rrinë çadra, do t'u merren bizneseve që kanë nevojë për mbështetje për t'u përballur me pandeminë, operatorëve turistik dhe fermerëve që nuk morën as edhe një lek vetëm nga Edirama. Këto para do t'u merren rrogave të mjekëve dhe arsimtarëve, apo të rinjve shqiptar që duan shkollohen, po smunden për pagesave shumë të larta. Po për këtë Ramës dhe qeveristi nuk i bëhet as pak vonë. Përkundrazi, rasti i fundit i padis prej 100 milion euro tregon se ai është i vendosur të shkojë kësaj rruge deri në fund, me arrogancë dhe korrupsion, njësoj siç po vepron edhe me PPP-t. Për këtë dhe shumë arsye të tjera, Edi Rama duhet largohet dhe ai do të largohet. Kryeministri Nike është një kosto shumë e madhe ekonomike dhe shoqërore për Shqipërinë. Largimi i tij do t'i hapë rrugë kthimit të Shqipërisë në normalitet.